Përshëndetje, filloj mësimin e qytetarisë për sot. Sot do të flasim për të veçantat dhe të përbashkëtat që kemi me njëri tjetrin. Ne jemi individ të veçantë, por gjithashtu jemi dhe pjesë e grupeve të ndryshme shoqërore. Kjo tregohet edhe nga fotot. Ne jemi pjesë e familjes, jemi pjesë e një pallati, një lagjeje, jemi pjesë e një grupi baleti apo dhe grupi basketbolli, në bazë të interesave dhe dëshirave që ne kemi. Ne jemi individ të veçantë, unik dhe ndryshojmë nga njëri tjetri. Ne, si antar të familjes, kemi disa të përbashkëta, të cilat i kemi përmendur edhe në mësimin e kaluar, nëse ju kujtohet. Pra kemi origjinë të përbashkët, kemi tipare të trashëguara, marrin vendime të përbashkëta, gjithashtu marrin pjesë në të njëjtat veprimtari, por kemi dhe dallime. Ne dallojmë nga prirjet, dëshirat që kemi nga antarët e familjes, dallojmë gjithashtu nga miqësia apo dhe përgjegjësitë që kemi si antarët e familjes. Gjithashtu, ne si antarë të shoqërisë kemi të përbashkët apo dallimet tona. Çfarë të përbashkëta kemi si antarë të shoqërisë? Nëse flasim për klasën, kemi të përbashkët marrjen e sa më shumë dijeve, të cilat do na ndihmojnë për të ardhmen, marrin pjesë të njëjtat veprimtari, jeta në harmoni, marrin pjesë në veprimtari apo realizojmë aksione të ndryshme për përmirësimin e jetës së komunitetit, nxitja e vullnetarizmit, por gjithashtu kemi dhe të veçanta apo dallimet tona, cilat janë aftësitë, interesat, prirjet, dëshirat që na bëjnë individ unik, të veçantë dhe të ndryshëm nga njëri tjetri. Si antar të shoqërisë ne kemi edhe detyra. Kemi thënë respektimi i rregullave dhe i ligjeve është një ndër detyrat themelore të çdo njeriu. Respektojmë ndryshimet e tjetrit, cilësitë tona t'i vëmë në përmirësimin e jetës së komunitetit. Gjithashtu të kontribuojmë me mundësitë që kemi për përmirësimin e shoqërisë duke mbrojtur mjedisin, duke mbjellë pemë dhe duke dhënë kontributin tonë të veçantë. Të përbashkëtat që kemi me njëri tjetrin na ndihmojnë dhe na lehtësojnë bashkëpunimin dhe na bëjnë të ndihemi më afër njëri tjetrin. Por dallimet dhe veçantitë që kemi nuk duhet të lejojmë që të na krijojnë konflikte të ndryshme. Ne duhet të respektojmë njëri tjetrin. Vetëm në këtë mënyrë do të shmangim mosmarrveshjet dhe konfliktet. Gjithashtu, duhet të jemi tolerant, mirëkuptues dhe bashkëpunues, pavarësisht se jemi të ndryshëm dhe kemi dallimet midis nesh. Ne gjithashtu mund të mësojmë nga veçoritë dhe dallimet e grupeve të tjera shoqërore. Pra, si mund të mësojmë dhe si mundet këto dallime apo ndryshime të tjerëve të ndikojnë në përmirësimin tonë të vazhdueshëm? Marrim një shembull. Kemi një shok apo një shoqe nga një grup etnik i caktuar dhe ne prej saj apo prej tij mund të mësojmë traditat, zakonet, mënyrën e sjelljes, mënyrën e të jetuar dhe në këtë mënyrë ne mund të pasurojmë kulturën tonë. Pra kjo ndikon pozitivisht në përmirësimin tonë. Gjithashtu, nëse ne duham që të krijojmë një ambient miqësor, nëse ne duham të bashkëjetojmë në paqe me të tjerët, duhet të kemi parasysh që të sillemi me të tjerët ashtu siç do dëshironim të silleshin ata me ne. Nëse mbajmë mend dhe zbaktojmë këtë këshill, jam shumë e bindur që të gjithë do të jetojmë në paqe me njëri tjetrin, në harmoni dhe nuk do të kemi konflikte midis nesh. Detyrë shtëpie, bëni një ese të shkurtër ku të përshkruani veten, dallimet dhe ngjashmëritë që keni me shokët apo shoqet e klasës. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit.